sepse tash Juli edhe po tregonte edhe kur s'ke qenë ti, kishe shku, kishte marr merr Jolën gjithë atë periudhë thika atë kupton? Edhe m'pëlqente logjika e Julit, që thoshte, shiko, unë e parlamrova dhomë të rëfimit, i mbora thika atë periudhë, im shefa, do bëshin një mikat e tuja të hongër me gishta, unë dhe kisha shiju shumë, por u prish, sepse mas dite në asëllë në dark, bigu në asëllë në periudhë dhe thika dhe i ra poshtë, në erdhen, dhe më thonë ato. Edhe, po dhe më thonë, Juli, me këto, ndoshta vajzat i impresionën, si thotë Julis, hajde këtu Jola, po do bëjmë këta, ne bëjmë aty, bëjmë këtu. Më intereson fare Juli në këtë pikë, çfarë bën me gocët? Po në këtë formë i ka mbledh. As më intereson fare. Unë e di çfarë bën Juli. Dhe për mua bën shumë mirë. Pse se pret krahët Julit? Për kur ke mundësinë? Se ti e di që ke atë mundësi. Apo s'don? Pse duhet me i prej kratë, Julit? Julit i prejt vetë kratë e vetë. Pas... Pse t'lodhe mund t'yra? Për e kohem, pse mendon ti që duhet shumë punë për me a prej kratë, Julit? Jo, më pse t'lodhe mund kura i prejt vetë? Po, pse si ke mu lodhë me prit desa i t'i presin vetë? T'i presin, më, po i prejt aji. Okej, në shasë gjasë shumë. Që s'jasi? Nuk t'ka për t'lodhë kësë do atje? Unë në jetoj qëtë, kur më kruan e kruaj. Ndoshta, e këpëte. E kruaj më rapsht. Po me aprish muzin. Që të bëjmë? Muzin. Qa ti bëj? Nuk e disë. Nuk duha t'i eqë gocët. Nuk merem ato. Sepse po t'i eqë gocët i bje që të impenjohem t'i mbaj vetë. Nuk dojë bëj kurat që. Jo. Unë nuk... Riolës i kam thënë qartë, që e shofë si e shofë, Riola është shumë e inamuruar pas Julit. I premtova para dy ditë është nuk dojë quaj më sekretarë, sepse sincerisht më vjen keqë për Riolën dhe e vlerësoj në ato gjërat që Riola është. Dhe i thash, ti e mafja i thash. Julit? Riolës. Riolës, okej. Dhe ka ishë mjaftonë mua t'i edhe në kokë Riolës. Por Eriola është shumë e inamuruar me Juli. Kështu që le të vazhdoj dashuria platonike. Se mua s'më intereson ti marrë Juli as një... Për çfarë? Mendon që... Do i ikin vetë ato. Mendon që besojnë vajzat, sepse vajzat besojnë. Mendoj që duke nëjmë Juli në arrinë finalen. Po më shë shpresojnë. Po pra shpresojnë, sa të s'ka në arsye tjetër në bi Juli. Kështë të shpresën, nuk e di që u premtonë dhe që farë shofin të Julë. Të Julë, e këpëte. Unë nuk kam afruar njëri gjatë gjithë udhëtimi tim këtu përveç bachit. Që të kem afruar njëri, do më thënë, fort, tjetër nuk ka. Unë e ndi që edhe unë ke afru, pa tjetër jesi bachit, për kash pak ko. Thjeshtë të respektoj sepse je i respektusho. Më pëlqenë gjëra që të regonë, më pëlqenë një loj sinceritet i jotë në të rëfyrit i gjërave, më pëlqenë edhe grinta që ke në angazhim, më pëlqenë që diri tani ke të reguar një pozicion të caktuar, pa pasur frikë, droje, më të tash. Edhe pse jam mundu gjithë me e përdorë, po pra... Po, kjo është loja këtu, e gjithëve. Kështu që... Që ti ke gjithër pozicionin ta, dhe ke vendosur vete në pozicion, kjo është cool farë. Dhe kjo të regon që ti së të bënë syri tërë. Jo, jo, është një vetë.